në te. Mirë. Është shumë dhe vlora me fest. Fak me të bëjë zonë. Da flim bashkët. Po da është e zonë. Se? Shire ku zonë vimë të tjera? Po no. Se no? Gjithë se për. Po të plashe jo e për të përnë. Po fole shirë, më të leonë. Kja mirë të. Po pëse si mirë? Falë që pa e bjasë, më falë. Jo, unë të respektoj, po unë s'ka mardër këtu. Po më të në të respektoj, se s'do flim, gjumë të flemë. Dakor, po jo, s'doj në për televizive. Se shof, në shofi njerëzit, pa. Nuk e qesën, nuk e qesën e të rëndoni e ishë. Po nga shikojnë pa... Me gjumë, gjumë të fleshërë. Nuk jenë dalë e hitës pa. Si e ndonë e në temë. Ore, ti, klipis, a ke me rësën? Ma zë më përëzohë të mërëzë e jo. Po me si presë, me. Jo, ta të shuajnë këtë, e ka dhe nga matë. Qa po shumë, qa po shumë. Oke, po, mjë po më të kontakte fizikë. Ua, flejmë tha pa jo kontakte fizike. Me veshti. Po kravatë të tekë janë se topi. Po... Po fasha flem? Dakor, do ke... Jem ne, së është problem, po së unë kam bezdi... Se jam në kamra, nuk i bëjim. Nuk i ndalë, jam rëndurë. Ore, u të flem gjo. Dakor, për atë gjë. Jam dy kravatë të ndryshëm. Në ndalë një komedi. Se tiri ka kravatë të vetë. A, ashtu në damë, dakor. Po s'kjerë, së zonë një kemë në zënë finikim, më shumë të kapistim. Po nuk kam qef... Ore, një femë është të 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 fiksimi femë, të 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 bashkë, të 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 të. Jo, nuk e refuzoj, po i tham jo... Qa e fërësim ka dëshirë normal, pa pastaj me pas dhe kontakt fizik. Jo, po nuk kam qef unë formate me... Nuk disha me tomë kelon pa fjallë. Në kështu përduar. Po jo mos... Si dhe të zhe pas... Kam pak të të mështë. Ha? Shka, bre, ki pak të, shka. Moral. Pse... Po shqip, jo. Moral, pra. Shka, do, shako lidi, kjo moralin. E unë është shumë dhejt me kitë që nësë ka moral. Unë është të unë së para gjukaj, unë është mëjnë për vete. Jo, jo, për të tha, unë e kam pak moral. Për vete, unë tjerë si par... Ani, pra, mirë, pra, okej. Good, në regullë është. Unë për vetë së mëjë, nga për reali që shumë i për këta gjana. Së mund është? Që bojnë e këtë vesë sonde. Eh? Që ki bo sonde? Në të ki bojnë. Sonde sem, sonde. Ho, për të sabat mërë. A dem që si bojnë? Me fjallë. Se këto në gecin për gjithë jetë. Valla jo në pa, fëlle, ndem e fëlle. Jo se këto në gelen për gjithë jetën, pra ndaj nuk i bojnë, se këto në gelen. Shka për në gelen, e për shka e hikëtu. Jëmë hi pa mëj më dhe në tjetër që për pas kralinetës, po shtjerë gëmë. Në sa video të kom në YouTube dhe kretë jetën kur më së shëjmë për shumë anëni, për shumë bibë shumë. Po unë e për shumë nuk mëj. Vajla, kena vëgjë. Tjetë e unë jam unë. Këto kena. Full mërko. Pa e di unë edhe të... Po në unë e së mëj për vete, së mëj. Ti jenë të provokuar, por në të bërë me lera, më zbje prej provokime. Jo, ma... Ke djeli kesh, pasë unë s'kam shumë të bërë, s'më në trajkët mërëjën të jetë, nuk të gjevi i vukën mërë vetë. Jo, ma... Ma sa provokime të ka që bërë. Mi pasë hëndër, unë e hi, ha, ha... Ju i që jetë në shtetit, u stresu.